Miqtë e mi të dashur, ja ku të takohemi për sëri, jemi drejt për së drejti në TV1, e po e nisim kështu së bashku edhe një edicion të emisionit 410. Si gjithmonë, ju tashme e dini që kemi musafir të ndryshum, të fushave të ndryshme me cilët do të bashkëbisedoj, edhe sot do kemi ditën plot, me qenë se do të flasim. Kemi me fillu me sportist, kemi kalu të filmat, mandetit serialet e shumë e shumë qka tjetër gjatë, kësaj, gjatë këtyre minutave në vazhdim. Fillimisht, si se tashmë fillim, po flasim me sportista. Ju tashmë e dini që për mu njëra prej bisedave matë kanë shmequen në realizojnë studion e 410 është sportit, me qinë se paka shumë edhe unë e vetë jo mjoftu me sportin kovet fundit e po mirë na me to, kështë që me mu janë 3.000 shumë të mirë, me cilët jam mjoftu s'ka shumë ko, po gjithsesi janë bu pjesë e komunitetit ty në tashmë, shumë motivues, shumë emocionues, edhe shumë të kanë shumë mbi gjitha. Me mua i kam këto tre musketjerë, kështu për i quaj, të cilët jo shumë kohë më parë, s'kanë kalu hala një jam, kanë kalu ma shumë se 100 km në 24 orë. E kjo me vetëm me këmba, me këmbe me dur, nuk e di, po na flasim me ta. Me mua këto afër është Albulina Sadikaj Ukaj, po flasim për parësi kanë themna gjithmonë. E kemi Lir Rezën edhe Slirim Sahitin, është nasimi pas këto. Faleminderit vetë për ftesën. Shumë faleminderit që jeni këtu edhe që s'keni pritu me ardhmë na tregu krejt çatë emocionin, çatë eksperiencën që unë e kom përjetu përpara se mi u përcjell edhe mandej kur ju kemi prit në finish. Kush po e nis? Avdi Fola, që është ajo? Bisedën e nista, Lena. Lena. Ka qenë shumë kënaqësi me nda këtë eksperiencë bashkë me dy bashkëvrapuesit edhe që na keni pritë finish shumica për juve. Mas pari po më interesan me ditë kur ka qenë ai momenti që vetë se keni vendosë me hinë në qinësha. Se unë thash fillim për mua është kënaqësi me bisedu zakonisht për çito tema që ndoshta janë paka shumë edhe në interes temin, edhe për mua shumë e vështirë veç me e mendu numri 100, me kërë është fështirë veç me shku 100 km e le më me kumë. Ta shtetit, po besoj që se cilë i keni ka një storjen vete. Po, në gjarë, në e ku morë për le, në su kanë të thu për Shqipni, edhe tha, po vendu, si tha me 100 km. Edhe na kena posë prapërsisht plan me hi, po ju bashkë sakt. Edhe me shku në ka thonë, Qlirem, tha, unë u registruva 100. Dëqysh, u merë që u di, thashtë... Edhe pak i nati që është fanën? Jo, pak i nati, jo, se s'ka i nati në sëpër, ka dënë, po, thashtë, a je sigur, thashtë, po, thashtë, shumë e sigur, t'jem, thashtë, ku më vendos, thashtë, okej, thashtë, unë e nesër për registraj. Edhe, okej, përfek, janë nese me ushtru, ka dhe ka dole, edhe mas një njove, i liri, thashtë, po, du mja bo dhoni një surpriz, hajde, thashtë, pina kofe, edhe, veç ku ka thonë, për hajë registrova një qinshë. U kry, e s'ka të dorën se përshkoj një qinshë. Jena të tret një qinshë, që ato kom befasi, se veç vetë nuk ishë boqa jaftë. Surprize mira sfiduse. Na i takojmë në grupit këtërava. T'lutem. Që vrapojmë bashkë me njës, 5-14 fillojna, kështu që ne këna bo laf edhe ka valla një 4 muj po i ka që kemi bisedu bashkë. Po him, ka pos me hi edhe dikush tjetër, po him, a bëden, si një gëllëse, po kështu morën vendim edhe mas ne i këta o registru në dytë, na dëllëm të qështë dalëm mas vrapimit që dalëm të buka, ishëm na bashkat të me burimin, me burim lecin, cilën e përshëndesim shëmë. Kryetarin. Kryetarin, edhe kështu që bashkëme të e bënëm atë registrimin bashkëbile, edhe ish Lena të prezent, po e bënëm të qyshë si tinza. Po, po, ta mamë. Mazaj që u krye, thash, ta një që burime, tha, kade, tha, burime, tha, se. Edhe kështu që vazhdume dhe normal që fillum ta një ushtrimet. Pregaditjet. Pregaditjet, qëllat e falenderojmë shumë profën ton, Astrid Desku, i cili u kujdes për neve, da më thonë, u konë, i pandalshëm, i qështë me thonë, i paljodhshëm për neve. Normal që kemi bo ushtrime shumë, kemi bo bashkë, me gjithë shlirimi ma pak. Edhe... është e vërtet. Se ka posë mungjes për shkak punës, po dhe nam punë, po tash u deshke me gjithë një kohë që 109 km e kemi bo, 108, 96 i kemi bo me 5000 metra në gjitje.
Nuk u kom bashkë bashkë e kalajshme. Folë se nuk e din që ose e cej kanë fillim, që jemi duke folë për vrapim malor, ta din edhe shikuesit, nuk jemi të folë për rrugë të drejta të asfaltit pa pikën e ngjitjes, po jemi të folë për vrap malor që është një teren një jashtë zakonisht sfidues. Shtu që në fakt para se me, kur fillum në mu pregadit, pregaditit që kemi bo, e kemi bo normal, kemi bo bashkë, kemi bo thashtë edhe me profen, që i bjen mi falendru shumë edhe bërim lecit edhe kretorit ton, po... Po edhe shpirtit krejt grupit po mdukat, apo jo? Është e vërtet shumë, po shumë ma shumë... Se pa u kon kjo shpirt e grupit dhe me takë fillim, ndosha... Shumë ma shumë kam bo Aveli Rzhëgrova, edhe ka bo Agenti Antlika, kështu që nuk i harrojnë akor aty në, jena falendru shumë të maj të tret për ta, kështu që... Ja ku jem sot. Ja ku jem bashkë. Se cili prej ty me ka pak a pak në ka jep tani sen. So ka rëndësi që kjo përkraja? Për para se me e njës garen? Unë muj me thonë që është numër një. A numër një? Motivi. Për mu, pakten, pa. Tu bazu në bashkëvrapust ma herët, që kam pas eksperienca në një qinëshe ma herët, ta e kam bo mu dokë shumë e letë edhe shumë atraktive. Edhe na kemi fitu vetë besim mjaftushëm që më regjistru. Po e pa mundër është me u bo pa ekip të mirë. Pa ekip të mirë. Esenca e kësaj është vullneti ekipit edhe përgatitja e fort mentale. Une... Po edhe ajo fizike, krejt shkojnë harmoni, fizike, mentale, ushqimi, koha, gjithçka duhet me qenë harmoni me njëna tjetrën, për ndryshe nuk funksionon. Nuk arrihet qëllimi aty ku veqë është synu. Synu. 108, gati 108 në do këtë igre. 108, 96, 96, 4929 metra në gjitje. Do me thonë një ngjitje bajagi sfiduse, e në përbor, e në përshi, e një djel ko gjasit fort, edhe tu e marë parasysh që keni fillu në orën 23 të natës. Do të pak para mes natës keni fillu edhe keni përfundu komplet ditën tjetër. Ta shti po mdoket që ka ko gjastorje në veti gjatë gjithë kësaj kohë që keni kalu bashkë. Gjithmonë ka poza. Ka poza dë senë që ka njerë. Apo do pjetin kom pak. Ha, pjetin kom. Do pjetin kom. Do pjetin kom. Po, është normale e punë. Me vrapusë ashtu pa unole, mos me posë që ato, veç vrapusët besoj që e din ato që ndodhën edhe dësen, edhe ljodhë, edhe krejt, po, këta dy në konë që më kanë shtyjë për pare, se me do fëtët, shështë që akum që baga shumë krejt. Unë po mdove që keni qenë njëni për tjetërin. Po, ashtu. Sa arë që më konë në një konë i lirë, sa arë së konë i lirë, o konë Lena. Po, se cili, u konë, gjithere kemi shumë, gjithere, dikush ka pri për para. Do më thonë, gjithere e kënaon një një tjetërit motivin, kush u konë i maj motivum që ka dolë për para ka pri. Alfa Omega. Aha, gjatë gjithë kohës. Gjatë gjithë kohës. Edhe ndoshta kjo mundet me konë, le themi një prej faktorve pozitiv që ka ndiku të tre tjo që me përfundu po, me qasi shpirti, kur keni mërin finish, veç unë që kom qenë aty personalisht e di, kom prit me i pa të dërmuar e të lodhur këta ardhen, të këcy, të kesh, të knu. Definitiv. Na gjatë rrugës kemi po shumë, kemi po njerëz që kanë lonë garen, kemi po njerëz që jenë konë të thymë, që jenë konë, dhe më thonë, jenë konë të gjakosën, tereni u konë më të thonë, u konë tereni, u konë i të mërshëm, veç aj që ka përjetuat dhenë atje. Kështu që na kemi vendosë tret, diqë që jemi besatu, jemi besatu, kështu që e kemi bo, perfekt, jë në qizimet, jem që i kemi bo dhe na, këto me tonat, e kemi bo, ka shku gjithë perfekt, ka shku gjithë mirë, edhe këtë sen, mon e men që gjithë shka që këna bo na, këna bo e, këtë me mbledhë 10 minuta përshimi këna pasë. Këtë sen, duhet me di gjithë njone. Se asë njerë si në nëllë, asë njerë si në dërzu, e këna posë një qekë po e në 67 km, që në ka taku me pëshu 20 minuta. Dropër, du mindru pak ma icat nësi këna njërësi. Jena në konë me 2 minutosh 6 minuta, 6 minuta, 6 minuta, kështu që u konë një, po të thëmë, një eksperiencë shumë interesant, u konë një vrapim shumë interesant për neve, për neve. Për neve që na realisht nuk jemi sportist ose atlet profesional, nuk përfaqësojmë ndonjë, nuk e përfaqësojmë realisht kërkon, na kemi marrë pjesë individualisht, edhe pse jemi pjesë e grupit të vrapimit malor Kosovës, këtë ra, prapse prap pjesëmarrja ka qenë individuale, se na secili kemi një profil tjetër tjetës, punës, dhe këta kemi hobi. Nuk kemi letemi të klubeve sportive të cilat vrapojnë... Jo që kemi qenë të detyrushëm me arrit rezultatet ma të mira, po kjo ka qenë arritjet
e jona personale. E strategia me funksionu shumë mirë bashk, na ka ndihmu me arrit edhe me përjetu me pas qatë eksperiencën më të mirën. Për mu një jetë është unike. Unike. Unë mendoj që ma let ka qenë për neve me vrapu 24 orë në një teren brutal që i kemi përjetu disa stin, se sa më ullë me ndajt 24 orë, unë mendoj që i kemi, unë e kam pa mundur. Ha, kush ka ndajt ullë 24 orë, Lena, vishë ta... Nuk e njofë ta... najë personë nuk e di, po jo, njofë, mendoj që ma let... Jo, e njofë, e përshëndesim Ljabin, që ka bëj elektronike, elektronike. Për krajën ma të madhe, në rastin fundit, dhe me thonë, sa i takon maratonës ma gjatë, e se ultramaratonës e kom pas prej bashortit edhe prej vajzës, ka në ardhme na suportu si ekip, na kanë telefonu krejt kohën, na kanë motivu, për ndryshe, gjithçka ka qenë unike, qyshe keni pa dhe në video dhe në foto. Kemi, mirë, me qenë se veç se i përmende fotot edhe videot, kemi gjatë gjithë kohës që përshkojnë në, le themi, në këtë televizionin që kemi mbrapa, ndoshta regjia kishë na bu mund, me na mundësu, me i qitë edhe këtu, edhe ndoshta po e diskutojmë do njërën për tyre. Kjo konë kilometra, nëse zgaboj, 34, 31, të konë që ajo moja që jena për të, ole, për... Të jeni të e pas në momentin kur u takuat me mojen që keni pas me në gjitë. Edhe konë një farë checkpoint edhe në nushë folë me ato, thot, stasht kur është, a që ke galicica, thët, po, da, thët. Tu po në ora 4.54. 4 mëngjesit, jemi duke bisedu për orën 4 mëngjesit. 4.54 u konë, përshu që besëm që dhurat jemi një qaq mirë, qaq perfekt, qaq jemi konë happy, qaq jemi konë motivum, një tjetrit. Nuk di që atë thëmë, nuk besëm që... Jo, së në gjithë eksperienca ju e kom t'ilon si një dokumentar. Se ndoshta jom shumë haloa e rinë në këtë sport, edhe për mu është shumë një sandi pa arritëshëm për momentin, edhe kur pjo shoj juve, edhe kur pjo ndëgjoj dyqyshë, kam dohet si për me pana një dokumentar me të plisit. E ke po dhe vetë, e kom prezent ato. E ke po shfar emocioni, e kom finishe. Tu jeni, kjo video e tregon haloa, a është fundi e fa për filimin? Jo, është finishe. Finishi jemi këtu në finish. Apo? Jo, jo, starti, starti. Këtu jemi të starti. Të starti. Starti. A, kuku, bre. Po, duket se kemi pasë edhe video të tjera gjatë rrugës, në qëfëse mund t'i kemi edhe ndalje regjia. E ti diskutoj pak, sa? Një moment që... Qëfar moment... Plutëm, Lena. E kisha vequ veç një moment që s'ko me arru as një herë. Se në, na kemi për cilë, do me thonë strategia ju në ka qenë se cili me për cilë diqka, Iliri ka për cilë hartën, te ura jam i kemi për cilë kilometrat dhe metrat e nxitjes, një moment kam pytë sa kilometra i bënëm, një thash, 7, do me thonë, i kemi veç edhe 100. Jo, në të vrapu ishëm dhe thash për tës, thash halen, sajna, thash 7, mirë thash, në dojë dhe 100 i kjera, s'ka problem, është që kryë, që shpejt. Po mirë, imi të nosë. 7+7+7+7. Po, kadal. Po mirë, e u përmend pak më herë që keni përjetu stina ndryshme, e po besoj që tani ka pas probleme edhe me veshjen edhe me kujdesin dhe gjithë. Dhe e kemi edhe vidën, dykon, e kemi edhe vidën kur fërkem të arushës që vishë kësa kesh pa kaluan i na, që ka shkil borën, pus nuk kemi pas, jo, absolut, jo, besëm, heq, absolut. Dikush ka flajt një kohë, apo dikush të të vrapu, pa, po, në regull është. 2-3 sekundë që u kona e, 2-3 sekundë që... Po, mirë është dhe mund në një perfekt. Më interesan shumë që keni mbajt që të shpirtin pozitiv gjatë gjithë kohës. Tash, shikusit nuk e dim, po gjithësit se unë e kom pas mundësin që mi pranu videot edhe fotojt e juve në të grupet e rrjeteve sociale që i kemi edhe tonë kohën keni qu për shëndetje, tonë kohën keni dërgu foto e video në mamet ndryshmet që e keni tregu sa mirë dhe sa let po e kryni, sepse në fund ditës për juve me gjas e kom kuptu që ka qenë baja gjelit, pa marë parasysh sfidave që i keni pas gjatë rrugës. Kështu e keni përjetu? E kemë përjetu ndë momente. Ndë momente, po këta zëtë erë më ka një për kroj, edhe pse më kom pak unë... Neve të pak të në të tjerëve s'na keni lunë asë një moment me mendu që s'keni pas momente. Jo, ta undreshëm të fotët, undreshëm bide këtë gjatë mirë, për shëshëm, edhe ta një vëjshëm video se s'keshëm që paka shumë, po jënë do roste që unë e përshamu të kumë përshu se s'ku mujtë do pak do venë, ose nuk im kom bashkë. Ju shtru më qyshë si këta dë. Po e përmendi e Iliri. Po, apet më bëshin, hajde se dhe pa ko, ta një mërina që poj, për një zush, hajde, Iliri ma bëj këta të paksin rafsh, hajde se dhe 67 km, rasin një në të, o në ato këtë, me të së duvë kemi qu fërta tje se
Po, me këta sërë dëjshë mu nol, ma bëjshë e liri, ju, linë, hajde së edhe pak, tani mo. Ja fillu vë bu na njëjtë. Po. Tani edhe kom të bu nësi njëjtë, ja nëshë edhe me kësë vivo, me këta e kam po, mo vesh muzikën që, se kom një, tani mo, se qëllin edhe i liri, edhe lina, unë ka përkrosh dhe, gjitha kilometr, gjitha erë, edhe onë e këta dhe këta mu. Që si këna taku edhe njerës gjatë rrugës që kam pas nevoj për ndim, ju këna afru zë njënet. Po. Ju këna afru zë njënet, nuk e këna këshyrë, qka kushët, qka pas, prej ketë venëv, dhe mund botës e për Evropës e, po, ju këna afru me ndimën tonë, sa këna pas mësi, që a konë rasti mas interesant, u konë kilometrën e 51 jemi konë, kur kanë fillu 60-at. Tash, kur fillu 60-at, kur në kanë orë neve risi, ata e në konë kilometrën e 10, nëse zga bëjë. E në orë qashtë frest, u kur njëtë këmë arruat, kur njëtë këmë arruat atë emocion se... E ju në atë konë cëllin kilometrë keni që? Unë isha tuknu edhe mani në zonën mu e një grupit gërmis, edhe mani në e pëmë thirë, bisha, mua bo mua, vëdhen forca, a dyso në dhatë, në këthejat, me gjusë në ishë mirë, shumë mirë. Po kur e shetë dikën ti që pas të një kilometrë të se shetë dikën, edhe taku është me të perfekte, në konë shumë mirë, është aj Ismail Hajia e përshëndesim shumë, nëse është të në përcevë, aj është kërës këmë arruat atë ase. Po, mirë, saj përket neve, në konë, dhe që ka mirë, kështu që... Lena, mduko të ka edhe një storje me gjumin. Ha? E ka të mështë të visë të, po ljëllës. Hajdi të lutë. A këtë dinë se ka qimë? Marral që unë kom qenë gjumë të vratë. Përsëritim edhe njëherë, keni fillu në ora 11 natës. Të premë të nëmbrëmje. Të premë të nëmbrëmje dhe keni përfundu të shtunën para orës 24. Qekpun të i parë. Kemi edhe të shtunë. Jo nësë zgabëj, po e u konë qekpun të i parë, kërë kemi kalu kilometra në gallës kërë e këna bo atë vida në gallës. E një va diqka linën të full. E dhe këtë e vëmë shoj, që e të full be? Aj të full me shlidimin, të shohë, unë jam ej. Mi shka u lërë, 3 sekunda, flajta. Po e pata një shkëpun që të frekurin. Tjetëri që u konë, mas interesant dhe që u konë, kilometri i 94, mas i që një kalu. 94, 92. U konë një farrofshi. Edhe një farrofshi, edhe kur gjithë s'kena ditë. Tash ish kënë mes, dhe shka bo nalë në. Tash shohë bo. Tha Arusha, ku përshëm Arushen, të shetë mërë se pëmë është, i thë që që në komë, të shetë mërë se flajti të esë që, dhe e pakuj. Edhe të e alponi shumë interesant, se tani... O doke për një me, shkurë tash, o doke për një me... Flajti, një 2-3 sekunda, që të në ka ndodhë shumë sene interesant që të gjatë... Jo, pas këtë storje për se cilin kilometra? Ja, këta në finish, mos u naj, që me bëshin apo Delja Arusha, shumë foto, shumë video, gjatë gjithë kësaj kohë, me gjithat lodhje, me gjithat vullnet, ju se keni lënë keq, të më thonë, keni bo foto, keni bo video në se cilin cep. Nuk unë kamermani? One. Nuk unë kameramani. Unë gjumë konë. Dhe më thonë, ta pas kanë lënë ty qatë punë, më kujdeshme. Kret, ja. Po i kam para përse shumë qef më foto, të dhe video, sidomos që të në distancat e lartë, kam qef me bo foto, video, që me mitë. Në ekstrem kujtëm se fototurit i kemë vesh një lëcu pa të tretë, se s'ko se vesh finish, mo s'kena mujtë mi më rritë, po ka pak a pak tunën, hajtë në e video, po apet fototurë në matë mirë se... Matë mirë a dalë, në gjithë mënjë, matë mirë... E liri ka po video të krejtë, po unë jëmë konë edhe qaj që rëngotin fund, po edhe qaj që bënë edhe video. Po mirë, të tretë jeni pregadit, thuaj se paka shumë, po tash në kështu në qëfëse e këqyrim në një aspekt pak ma gjënë, a një pregadit mjaftu shumë, ndoshta si që kështë për të hynë ngarë, apo jemi flutë ngarë edhe së po këqyrim o me ato? Jemi pregadit në... Kemi bo 6 reqe me në gjitje... 2800 metra në gjitje, kemi bo 6 reqen. Kështu që i nga konë pregadit, po thëmë tanë kohë nga ka nejtë profa ju në maj mire që i kemë, asë një desko, ka nejtë mrapa neve, nuk ka pritu për kur gjo, kemi bo ushtrime shumë, nuk është që kemi bo ushtrime, se kemi ditë që apo bojna, se nuk është pak 100, ne kemi ditë, me të kalzu drejtë, kemi ditë për 104.3,
Aty dolën 108.96, kështu që nuk jam pak, se dik për dikon kushto ta di. Sidomos çato të fundit, nuk jam. Dëvrapimit te dën që 1 km është shumë kur e bën. Edhe koni farterin jo i mirë, me shi, ato vrej që një rshit me mo ja komën një diçka në fund, se komët zakonisht mo nuk njën. Pse e keni gjithë ohrin, se nuk e përmendëm, as një moment për mduket garen e cila është zhvillu në ohër. Nuk është një prej tërineve më të lita, është tërin super sfidus, na kemi qenë edhe para prakisht në ohër, në distanca ndryshme. Më të vogla, po. Para prakisht e këmbo 40, vitin e kalum jemi shku në 60, mas ne spat ma tepër, njësine shtatë, të krymë edhe që të stazëve. Edhe mu përshëndit me ohërin për një koha. Tash do t'jemi support team për rapus tjerë që kanë me bo distanca shumë të gjatë. Po mirë, tash e keni kry, për mduke që një qinësha ka qenë e para për të tretë ju. Po. Apo jo, dhe të të keni thy një akull. Qa do të ndodhë tutje? Kështu që për një qinësha më s'falli ma. A, po! Mi qënë 7 të nishëm, shola po do zotri për mujna më registru, edhe ma mërë menja që kemi mja dojnë. A keni sunime për 100 e tjera dhe ndo një vend, cak, kështu që ja keni mësy? Më falë, po, në rrasë se vjen Labinot Ukoj edhe Galle me neve, po, hi prap. Ata me pritë, po më ndonë, jo, me pi elektrolite në kofe. Bashk, jo, bashk me bo. Bashk, të këmë premtu e thash, nëse. Unë këmë planë në dhuratë në Istrien me bo vitin ashtë. Pa, kësë metë, një qërsh. Një qërsh e bojnë. Një qërsh e një më dhejtë. Unë e bojnë shpesh me bojnë e shumë që... Ata ure në Nadia, Istrien, Kroaci. Se Istrien po. Unë po bojnë shpesh hajgare, po thomë që në momentin që veç po është pjesë e ndo një grupi ose një komunitetit tjilë vrapimi, infektorës, qa që kesë, so që vështë e shavetën që i ke registru atë garë që i e bo pjesë e kësa i gare, edhe ndo njëherë, po më gucin pak edhe këtë atë punës, po më pojnë sot kjo ardhë, me në dorë të letë, nesër hajde me një komë, shtu që po më do këtë, sa do që po sfidojmë vetëm, më do vështë matë fort po bohemi. Kjo vlenë edhe për ju të tre që vetë se keni kalu një sfid ko gjatë madhe që ja keni vendos vetës, një sfid shumë me sukses të mirë, e që jeni motivuës edhe inspirus për kreveneve që veç ju kena pa edhe për ju për cilin. Ta një më interesën momentet e finishit. E di që kilometrat e fundit u përmendën edhe pak ma herët, kanë qenë bajag i sfiduse, se do mos që filloj terit prap, e thamë disa herë keni njës në tere, për përfëndoni prap në tere, është kogja një sfide madhe. Që shi mani menë që ato momentet? Zbritja ka qenë pak ma ronë, zbritja që kjo kilometrat e fundit, ata e këshim bo një dëvjem pak ma ma. Ajo e konë pak ma rëzikshme përshkak se veç kishë paro shi edhe gurës shumë të maj. Tani, na ishëm e drita, ishëm e ketë, po ishë interesant që u deshke muru se tash, ishëm orë na veç 102 km, ishën edhe 100 km, po... Sidomos të fundit? Sidomos të fundit e në konë, po të thëmë, na për veti na tre kemi kry një shkollë ushtrije. Një shkollë ushtrije kemi kry, u konë shumë interesant. Kjo e funit u konë me gjithë të ne e dëllëm edhe nuk kena pas një vartë e lashe, po uru i shumë për mësë me ndodhë diqka. Se s'kishëm qef, kishëm qef me prit i finish, i këmë thonë dhe lejnë, s'ash gjatë vrapimit, i këmë thonë dhash e din thash se të pret që i kanë finish, të pret buri, kështu që u konë interesant. Në kam prit shosnia, buri, në kam prit edhe grupi super ciklistve, klubi Super Cyclist, i përshëndes edhe i falenderoj për përkrajen, se të gjitha sportet janë në harmoni, nuk ka në i farë armisie, kështu që ka qenë e ashtë zakonshme pritja që nga ka bo prej teje, prej krejt, ka pas pak edhe shampojna, që ku ta dijon e një pritje madhështore. Po, më duke të vetmit me shampojna. Vetmit kemi qitë. Tu, qka kemi bo na. Po, bo qa gjvonë, sa që gjithë shkun, tu i se në përvendet e ty në ta komodimit, edhe ishim vish na që ju pritëshim, më thonë, ju pritëshim miqë tonë, ju pritëshim kratë qatë entuziasmin, më thonë, na po më duke të kemi pas ma shumë emocionet, se sa vetë ju që keni qenë të ardhe në finish. Ja, zakonshme. A u gëzove që u kry, a ka pas ndo një moment që ke thonë pëllo krejtë këtë punë? A të këthina, me ndo një qekë punë? A mu këtja me pashdu? Ka pas, po e kom vendus, kër e kom njësë rukëtimi, kom thonë, ja ka me që dhe në fund, ja
Ma o kri, s'ka këthim bra pas. Asë këm këshirë për mas, heq, ma o kri veç për para. Edhe këta dhe ma së m'ka njën kur kilometrat e fundit të konë ekstrem, se unë e këm henu orin se dy edicioni jena konë. Jena konë 4-10 që këm zonë venin e dytë, para 2 vjetë, edhe në 6-10, po ato nuk këm konë edhe se qëtash një qënë, si më konë e përgatitë. Po, kur këmë rri ato, u konë një farë të nëllës edhe fundit, u konë tani veç të purës, edhe finish, e desha që edhe 3 km pra fërësisht në që ato. Edhe veç ku ka bo këj lirë, tha, ora, tha, o të maqi dalash, ja jo, dalash, tha, se edhe 9 km, a, që ato, pak më kam prej, ko, edhe këta e kam prej që, qyshë më konë të kesh, u shuva, i fundi, më konë, edhe mo, veç këta e këshësha. Ma bëshin, hajde, mërë, hajde. S'keni pas një litar me lidhë mrapa edhe më smja vetë shumë litar. Po më finesh, kur kom rri, i kom thonë Ljobit, burit Linës, që dhe me mprit që të qysh me shampojnë, se e meritej, edhe ma kur e kom po shampojnë, në kondi qka krejt juve, kur i kom po, s'po di si me zonë venin e parës e dytë, si atër në 40 km, që ashtu mu ka do. Edhe u konë një farknatësie që heq. Se kom përjetu edhe kur s'ka me arrukit, ndjesi kur. Dhe i sa dhe. Po pa dyshim është një eksperiencë që ndoshta, sidomos e para, një qinëshe, po besoj që kam e mbet në kujtimet e juja si një anafe eksperiencëve më të mirat më nëshme. Falinderimet i kena kry, për fund, une gjithmone përmbylli bisedën me mesaje ose letemi me diçka që me i motivu edhe tjerët, jo me vrapin, jo me sportin gjithë se cilit, po të pakten me dalë, me lëvizë. Vrapën e thëmë gjithë, më falë. Ti, më falë se unë e për ndërbejt aty, po për ty e dim që ti nuk nalësh me foto e me video sa herë që delë vrapë të thjesht normal, e li e më për... Unë shumë ju shkruj, thëmë, ju dini shumë mirë, unë e gjithë të rebojt, thëmë ato, dim fund të shkruj, kujdesën i për vetën, njerëzit dhëtë me dalë, njerëzit dhëtë me po, njerëzit dhëtë me prej gërmin, njerëzit nuk din që ka në gërmi. Hale nuk e din shumë njerëz që ka në gërmi. Gërmija është bot në vete. Gërmija është... Pasuria jonë. Pasuria jonë, po është gërmija. Që që unë ja këmë poharin shumë, ju e dini që më përshamë, unë jemë ka 126 kila. Këmë pasë dhe ja këmë arritë, këta ka dalë, edhe që ku jam. Kështu që... Edhe këta krejt me sport, ta kemi qartë se... Krejt, unë ju thëmë krejt dhe, ani okej, nuk mund është me dollë me vrapu, luj bre ping pong, luj tenis, di luj futbol, merë me një aktivitet. Për ata thëmë në kujdesën i për vetën, kështu që ju bëj thire krejtve që letë kujdesën për vetën, letë dollën sa ma shëmë, letë miren me sport sa ma shëmë, e funit, e funit, e funit, kuna ma shëmë, se që i duhet shpiz dhe vetë, kër kuna si duhet. E trupi jonë është pja jonë. E kështu që për ma shumë unë nuk di që thëmë. Ti shohim video, ti shohim gjithmonë video të motivuese. Lina, e përmende dhe pak ma herët që the, ne gjithë të tjerët kemi profesione nga matë ndryshmet, ku ta dihën se cili kemi ato punte tona dhe nuk kemi profesionist në këtë fush, për gjithë se po e gjejna kohën me e bo që ata që pëtojmë, e në këtë rast është më marrë me vrapë. Me gjejmë kohën me që pasionin nivel tjetër. Pikresht. Para nuk e kom imaginu asë njëherë me qenë pjesën dë një gare, se vrapin e kom fillu si pasoj e mbylljes fitnessit në kohën e pandemis. Edhe kur e takova grupin këtë rëa, këta u përgatit shim për ohrim dhe 2020, dhe isha qysh, ta, po vrapojnë për qef, po shkojnë gara, u duke pak sfidu se termi garë, se komendu ma herët që në gara shkojnë vetëm sportistët profesional. Për të nëzohën venet e para dyta dreta. Po, e të vrapi malore, kom kuptu që nuk do me thonë me qenë ti i nivellit shtetror, olimpiad, qa do qoftë, po mundëm se cilive marë pjesë, për arritje personale dhe për një përjetim të tjilë. Edhe këtë ndiman, jo vetëm në shëndetin fizik, po të ndiman edhe... Mas shumë ti të shëndetin ndurë, mas shumë ti. Kjo është marë nësishme. Qishim? Po. Qishpe për të kojmë krejt bisedën? Po të gjojmë për fund? Ja, ja, mu për fund, beshë që jem ka një fund të arzëvan. Amo jo, tash, se cilje ato dvetën që shtaj i lire, është mirë mu morë me aktivitet,
jam e tenis, jam e futbol, jam e basketbol, e diçka, veç mos me nejt e shpia, mos te mojna krit veç telefon, se valohen, është diçka që kjo e të namor. Të namor në qaf, tu e shpi. Të namor në qaf, po. Unë arrova, shumë njerëz ma bojnë ku gjithë kitë energji. Besëm që gjithë kitë energji e marë atje. Do, nuk ka veç për mu energji, ka për krejt. Shumë e vërtet. Për krejt ka energji. Edhe ka vend sa dush, hapsir sa dush. Ti e din që na qomi shumë herat, qomi në 5, pregaditum, 5-14, dhe që shkrepëm fatën edhe fillojna. Edhe fillojnë, po. Grupi është motivus, grupin e kina, më thëmë, më stëmë u livdoveq, grupin më i mirë që e gëzistën. Kështu që gjenë të mirë së ardhën, kush dënë, edhe me po edhe bukurit, se shumë njerëz nuk shohim gërmi që a shohum na. Shumë e vërtet. Shumë senet mira, shumë senet bukra, edhe përjetojna shumë senet mira, që besa tani edhe shëndetje, edhe gjitha, kështu që... Edhe gjitha vim paket. Nuk është po, nuk është fështirë, nuk është fështirë. 2-3 ditë e para e ki fështirë më zgju, edhe në mos i ki dilosha. Mirë shumë, ju falenderoj shumë që ishet pjesë emisionit 410, ju falenderoj edhe njëherë burimin, profën edhe gjithë pjesëtarët e tjerë që janë në grupit këtë ra. Gjithashtu edhe vetën se po bëjshat pjesët mund këtë grupë. Edhe ishte knacimi ju në dëgju gjithë rëfimin e juj, duke shpresu që në një tarë me shumë tafër t'ju bashkona edhe one në sfidat e radhës 100+, e ju rëjtë shumë suksese. Faleminderit shumë dhe rota. Ishte knaci. Faleminderit. Sigurisht dashur tani është koha që ta ndjekim një material shumë të shkurt.